Mungesa e fuqisë punëtore dhe sidomos e të rinjve është kthyer në shitësim për supermarketin në qytetin e Kuksit, të cilët janë në kërkim të punëtorëve për fasoneri, bar, kafe dhe markete. Petrit Leshi bashkë me familjen administron një hotel në qendër të qytetit. Ai tha se 10 kamarier janë larguar në emigrim gjatë këtij viti. Po kërkojnë të ri nën mosh për të qenë punë, gjë që është komplet jashtë çdo rregulli. Shihet që rinia nuk është e interesuar për të punuar këtu. Gjithë vrapojnë për tik jashtë shtetit. Mund të numëroj më shumë se 10 kamarierat që kanë punuar këtu, që i ke në Angli, në Gjermani, në Perëndim. Duke referuar çmimeve që janë tregë dhe pagat që ka merr çdo punojës shqiptar është jashtëzakonisht në kontradikt të madhe. Një pagë që është maksimumi 300 euro ose 300 mijë lekë. Këtu me këto çmime që janë mund të them se më të shtrenjta në rajon, atëherë si mund të rrije një ri 20 vjeçar, 25 vjeçar me pagë të tillë. Ndërsa për shoqatën biznesi për biznesin, emigrimi dhe mungesa e fuqisë punëtore jo vetëm në Kukës, por në të gjithë vendin janë pasojë të politikave të gabuara të qeverisjes. Aktualisht ka disa kohë që ne po e kemi këtë problem, në vijushmëri po progresohet për herë më shumë. Ka mungesë të potencialit njerëzor për zhvillimin normal të aktivitetit. Vargtinë ekonomike, pagat e ulta, gjithçka tjetër janë pasoja. Bizneset ankohen se nuk ka punëtor, por për paradoks në zyrën e punës të Kukës aktualisht janë të regjistruar 211 punëkërkues.